Festa më e madhe verore në Shqipëri, festa e birës Korça, kulmoi mbrëmjen e së dielës duke mbyllur edicionin e 17 të suksesshëm të saj. Një tjetër natë magjike përjetuan qytetarët në ritmet e muzikës më të mirë shqiptare dhe asaj greke. Turistët dhe vendasit festuan deri pas mesnate për 5 natë radhazi në Korçë, qytet që u shndruan në më të frekuentuarin e kësaj vere. Atmosfera këtu në terminalin e autobusëve është fantastike, është elektrizuar i gjithë publiku nga muzika e mrekullueshme të vëllezërve korçar, Endri dhe Stefi Prifti, të cilët në këto çaste janë duke performuar në këtë skenë magjike. Kam zgjedhur sepse nuk mund të ripashiju këtë birën e mrekullueshme që ka dhe emrin e këtij qyteti me djepin e kulturës dhe të dijes së gjithë Shqipërisë. Birra Korça ka vlera të pamohueshme. Kemi arë vetëm për festën këtu, për festu, festën e birës. Birra Korça! Ma mirë është! Birra Korça, bira e parë shqiptare që prodhohet pikrisht në qytetin e Korçës, këtë vit zuri hapësirën me 12 stenda në terminalin autobusëve, por u shijua pafundësisht dhe freskët edhe në çdo tavolinë të shtëpisë së birës, një nga polet e rëndësishme të festës, ku në fakt çdo mbrëmje ka qindra vizitorë. Dhe këtu, në shtëpinë e birës, ka qenë një magji, atmosferë dhe argëtim për të festanetën. Birra Korça, bira e parë shqiptare, si gjithmonë, arriti të jetë kryefjala e kësaj feste, që tashmë është bërë traditë për Korçën. Këtu ambient është shumë i këndshëm, po kënaqemi shumë. Është ambient fantastik, ka si Birra Korça. Jemi kënaqur këtu në Korçë me ushqimet, me birën. Nuk e ndrojmë birën e Korçë me asnjë gjë. Te shtëpia e birës. Kënaqësit e Korçës. Bira. Të gjitha ushqimet janë të shkëlqyera. Birra Korça është e freskët, njerëzit janë shumë mikpritës. Ambienti shumë i këndshëm, ka muzikë, argëtim. Birra e Korçës është bira më e mirë në Shqipëri. Atmosfera është shumë e mirë, entuziaste. Sa herë çdo verë që vim këtu në Korçë, kemi zgjedhur shtëpinë e birrë, preferojmë. Shijojmë birrën e freskët që ka Birra Korça. Jemi shumë të kënaqur me shërbimin, me gatimin, me të gjitha. Këngëtarët më të njohur shqiptar dhe të huaj e shndruan Korçën për 5 natë me radhë në një skenë gjigande. Interpretuan duke ngritur peshë publikun Ylli Limani, Elvana Gjata, Vllezrit Prifti, Eugen Bushpepa, Irkenc Hyka, Lorenza Srama, grupet e huaja La Bushe No Mercy, këngëtarët e mirënjohura greke dhe Spina Bandi e Keti Garbi. Edicioni 17 i festës së birës mori më shumë bukuri me pijen e dashur të gjithëve, birën Korça që vijon të kryesoj tregun dhe të mbetet e preferuara në çdo tryezë feste.